Përmirësohet situata e shkaktuar nga moti i keq në Vlorë, megjithatë ka prezencë ujë në disa akse kryesore. Autoritetet kanë nisur të bëjnë bilancin pasi përmbytjet e një dite më parë kanë shkaktuar dëmet më dha materiale në banesa dhe biznesa. Një nga shtetet më të prekura nga moti i keq goditi ditën e djeshme Ballkanin është Bosnia Herzegovina. Mediat atje flasin për 21 viktima dhe dhjetra të zhdukur. Në terren vijojnë kërkimet për gjetjen e personave të tjerë. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan do të vizitojë Shqipërinë javën e ardhshme. Ai do të jetë në Tiranë në 10 tetor, ku gjatë qëndrimit për disa orë do takohet me kryeministrin Edi Rama. Pas Tiranës Erdogan do të vizitojë Beogradin. Spaku dyshon se në të paktën 12 aksion të tij për goditjen e korrupsionit dhe krimit organizuar mund të jetë rrethuar nga policia dhe hetues të BKH-s. Për këtë ka nisur 12 procedime për zbulimin atyre që nxorën akte dhe të dhëna sekreta. Gati 25% e shqiptarëve janë pijedashës, ndërsa 4% e tyre janë të varur nga alkooli. Mjekët tonë se fenomen shqetësues vitet e fundit është shoqërimi i alkoolit me kokainë, një në 11 vdekje në Europë ka si shkak përdorimin e alkoolit. Bejruti është kthyer tashmë në zonë lufte si pasojë sulmeve ajrore të Izraelit. Forcat izraelite kryen gjatë natës mbi 12 sulme, ndërsa shtetet e ndryshme kanë nisur operacionet evakuimit për largimin e qytetarëve të tyre nga Libani. 100 këngë nga bota është spektakli më i ri që do të nisë në ekranin e televizionit Klan në 6 tetor në ndërtimin e Pandi Laços dhe Marcela Çibukaj. Për 12 diela do të vinë për publikun këngët që kanë bërë historinë e muzikës botërore. Më mbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ. Do të jemi së bashku për të njohur më një përmbledhje të gjitha zhvillimeve kryesore. Po shkon drejt përmirësimit situata e shkaktuar nga moti i keq në Vlorë, megjithatë ka ende prezencë të ujit në disa akse kryesore. Autoritetet kanë nisur që të bëjnë bilancin pasi përmbytjet e një dite më parë kanë shkaktuar dëme të mëdha materiale në banesa dhe në biznesa. Prej më shumë se 24 orësh, Vlora është duke u përballur me situatën e pazakontë që shkaktoi moti i keq i pasuar me përmbytje. Pas ditën e së shtunës, situata ishte më e qetë edhe për shkak të ndërprerjes së rreshjeve. Në këtë moment që flasim, 95% e territorit të qarkut të Vlorës tashmë është i aksesueshëm. Megjithatë, disa akse kryesore të qytetit kanë ende prezencë të ujit, ndërsa nuk mungojnë problemet me mungesën e energjisë. Rruga transballkanike, bulevardi i Vlorës, Lungomarja, si dhe rrugët Gjergj Araniti, Gjergj Kastrioti dhe Kosova ishin më problematiket. Shumë automjete janë ende të bllokuar nëpër garazhe të mbushur me ujë. Rreth 55 banorë u evakuuan duke u strehuar në konviktin e Universitetit të Vlorës. 3 persona u shpëtuan nga vala e përmbytjeve. Me dhjetra banesa dhe hyrje pallatesh janë ende të zhytura në ujë. Këto janë pamjet në banesat private të disa prej banorëve të prekur. Nuk futem, hyrja jashtë siç e shikoni është mbushur plot. Nuk futem dot në shtëpi, jam qellë hapu, por nuk di ku të vete. Kanë tha rrobat në trup. Ku do vemi plengjë? Kto po vdesin. Bizneset kanë nisur të largojnë ujin dhe të bëjnë bilancin e dëmeve që sipas tyre arrinë miliona lek. Ne që kemi dëmin, ndjen shumë, i kalon mbi 78.000 euro, mos më shumë. Problematike është situata edhe në zonën e Kalas, ku si pasoj rëshqitje së gurve, janë rrezikuar disa banesa. Rëshqitjet e dherave kanë krijuar probleme edhe në rrugët që lidhin Kaninën dhe Orikumin me Vlorën. Situatën problematike ka konfirmuar edhe kryetari i bashkisë Ermal Dredha. Është në kapacitet plot edhe hidrovori, nuk ka ndaluar asnjë moment punuari, por dihet më thonë se këto janë edhe pak të mbartura, janë investime të vjetra. Dredha thotë se bashkia është duke monitoruar situatën dhe po shikohet mundësia për mbështetje financiare për familjet e prekura. Një database të qartë me gjithë informacionet që kemi në bashkëpunim me drejtorinë e emergjencave, për pastaj për të marrë ato masat që vijnë më pas sa i përket edhe suportit qoftë financiar apo kompensimit për dëmet që janë shkaktuar qoftë në banesa qoftë njerëz. Në ndihmë të banorëve ka qenë edhe ushtria. Ministri i Mbrojtjes Spiro Vëngu thotë se 62 objekte janë në ujë. Ai foli edhe për shkaqet që çuan në këtë situatë. Në shumë pak orë
kanë vërshuar 20 cm ujë, ka gjithashtu edhe shkaqe teknike që lidhen me situatën e gjithë rrjetit infrastrukturor dhe të evakuimit ujërave të zeza dhe të bardha në nivel bashkie dhe qarku. Largimi ujërave nga katet e para të pallateve dhe banesave mbetet prioritet. Në qytetet e tjera, përmbytjet e një dite më parë nuk kanë shkaktuar dëme. Dhe një nga shtetet të goditura më shumë nga moti i keq që preku të premte në Ballkanin është Bosnjë-Hercegovina. Aty të dhënat paraprake flasin për 21 persona të vdekur që kanë humbur jetën dhe për 10 të zhdukur. Ekipet e shpëtimit gërmuan në Përrënoja në fshatin Bosnjak Donja Jablanica. Të shturnën në mëngjes duke kërkuar për njerëzit që u zhdukën në përmbytjet më vdekjeprurëse të Bosnjës në vite. Në një TV raportoi se 21 persona kishin vdekur dhe 10 ishin të zhdukur në zonën e Jablanicës, 70 km në jugperëndim të Sarajevës. Alka Glushić, 74 vjeç, thotë se humbi 4 të afërm në përmbytjet vdekjeprurëse, ndërsa kujton se ishte alarmuar nga një zhurmë ngjashme me atë të një tërmetje ndjekur nga një dy gjatë natës. Shkuam bashkë në shtëpinë e vëllait tim, i cili vdiq së bashku me motrën dhe nusën. Të gjithë vdiqën, nuk ka mbetur askush, vetëm një djalë ka mbetur tani. Shiu i dendur gjatë natës ndërprerur kërkimet për të mbijetuarit, por në mëngjes pamjet me dron dhanë një panoramë më të qartë të katastrofës që goditi një ditë më parë Jablanicën. Rrugët, urat dhe hekurudhat janë shkatruar dhe shumë qytete ende nuk kanë energji elektrike. Përmbytjet pasojnë një thatësirë të paprecedent të verës, e cila shkaktoi tharjen e shumë lumeve dhe liçeneve duke prekur bujqësin dhe furnizimin me ujë në zonat urbane në të gjithë Ballkanin dhe në pjesën më të madhe të Evropës. Meteorologët i atribojnë këto ndryshime ekstreme të motit ndryshimeve klimatike. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan do të vizitojë javën e ardhshme Tiranën. Ai do të jetë në Shqipëri më 10 tetor, ku do të qëndrojë për disa orë, ndërsa më 11 tetor do të vizitojë Serbinë në Tiranë. Presidenti Erdogan do të pritet nga kryeministri Edi Rama, me cilin do të zhvillojë një takim bashkë me kabinetet përkatëse si viju e shmëri e zbatimit marrëveshjeve të nënshkruara mes dy vendeve. Në podcastin e radhës të kryeministrit Edi Rama, aty ku kishte edhe një rrëfim ndryshe, ka qenë e ftuar bashkëshorti e djalit të presidentit Ibrahim Rugova. Ka qenë Edi Rama, i cili ka deklaruar se Shqipëria dhe Kosova janë dy shtete shumë të vegjël për të fjetur të qetë pa miqtë ndërkombëtar. Blerta Klokoqi Rugova, nusja e djalit të presidentit Ibrahim Rugova, ishte ftuar e kryeministrit Rama në podcastin Flasim. Në një rrëfim ndryshe e reja e Rugovës, e cila nuk e njohu personalisht presidentin, se fsheu as pak ambicien për t'u marrë me politik, duke bërë edhe sugjerime për klasën aktuale politike të Prishtinës. Mos me i prish raportet, sidomos me miqtan ndërkombëtar, se zhvillimet e fundit po i shohim me një sy shumë kritik, sidomos kritikat që po vijnë më të madhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtë qëndrim të saj e përforcoi dhe kryeministri Rama, duke i dërguar një mesazh, ndonse nuk ja përmendi emrin Albin Kurtit. Jemi shumë të vegjël për të fjetur të qetë, nëse nuk kemi miqtë mëj. Është një parakusht absolut për çdo vend vogël, pavarësisht kontekstit, pavarësisht pozicionit në cilin ndodhet që të ketë miq. Sipas kryeministrit Rama, bërja dhe mbajtja e miqve në kushtet e një vendi të vogël si Shqipëria apo Kosova është një parakusht për të cilin duhet të punojë cilido që ka në dorë marrëdhëniet ndërkombëtare. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka thënë sot se protesta kombëtare e thirrur pas ditën e 7 tetorit përpara kryeministrisë është një betejë e jetës për opozitën. Sipas kryedemokratit, ajo do të jetë një ditë e mosbindjes civile masive. Ish kryeministri tha se kjo protestë po e tmerron Ramën, që sipas tij ka mbrojtur lidhjet me krimin në vend të interesit publik. I lidhur me krimin. Një shkëndi elektrike dyshohet se është bërë shkak për zjarrin që përfshiu mbrëmjen e djeshme një azil të moshuarish në Tiranë. Si pasojë e situatës së krijuar, 4 prej tyre kanë mbetur të lënduar, por asnjëri në rrezik për jetën.
Një zjarr i cili dyshohet të jetë shkaktuar nga shkëndija elektrike e këtij kondicioneri në një azil privat në Tiranë shkaktoi panik te të moshuarit pak pas mesnatës. Katër prej tyre mbetën të lënduar dhe morën ndihmë mjekësore në spital. Njëri prej tyre për shkak të disa lëndimeve trupore, dy për probleme me asfiksin nga tymi dhe një tjetër nga djegje të lehta. Fatmirësisht të gjithë të moshuarit janë jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë ngjarja friksoi edhe të afërmit e tyre. Tha që ka shpërthyer kondicioneri. Po. Edhe nga kondicioneri, se unë i di dhomën se unë shkoj për ditë, kanë rënë copat e aty në kondicionerit dhe kanë djegë batanien e krevatin aty. Pikrisht ke dhoma e nipit pas ka ndodhur ngjarja. Flakët të cilat u përhapën më së shumti në një nga dhomat u neutralizuan nga zjarrfiksi, të cilët në bashkëpunim me policinë e Tiranës e evakuuan të gjithë të moshuarit. Ndërkohë, gjykata e Korçës ka lënë në burg pa fat 45 vjeçarin Bledar Trëndafili, i cili u vënë pranga disa ditë më parë pasi qëndroi për afro një muaj në Arati e u shpall në kërkim. Pasi dogji me benzinë i ish bashkëshorten e tij Melisa Trëndafili duke shkaktuar djegje të shumta në trup gjatë seancës, 45 vjeçari mësohet se është prehur i penduar dhe ka deklaruar se nuk donte që ta bënte atë veprim, ai ka thënë se ish bashkëshortja nuk e lejonte të takonte fëmijët. Prokuroria e posaçme dyshon se në të paktën 12 raste të aksioneve të saj për goditjen e korrupsionit dhe krimit organizuar është rrethuar nga ana e policisë, por edhe nga ana e hetuesve të BKH-s, Byrosë Kombëtare të Hetimit. Ndaj SPAK-u ka regjistruar 12 procedime penale për nxjerrje të akteve dhe të dhënave sekrete. Në të paktën 12 raste, prokuroria posaçme beson se është tradhtuar nga bashkëpunëtorët e saj në hetime, por edhe në ekzekutimin e masave të sigurisë të lëshuara për dosje të korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në 4 vite punë sipas të dhënave të siguruara nga TV-Klan, SPAK ka regjistruar 12 procedime penale për nxjerrje të akteve dhe të dhënave sekrete, pjesa më e madhe pas operacioneve dhe gjatë hetimeve të nisura. Numri më i lartë i hetimeve për nxjerrje të sekretit hetimor është shënuar gjatë vitit 2023. Me 5 të tilla dhe kjo përkon me një nga vitet më aktive të SPAK në hetime për dosje të krimit të organizuar, por edhe korrupsionit ndaj zyrtarëve të lartë. Disa prej këtyre hetimeve janë bërë publike nga SPAK dhe lidhen me nxjerrjen e emrit të bashkëpunëtorit të drejtësisë Nureddin Dumani në maj të 2022-shit si i penduar. Nxjerrjen e komunikimeve të Sky apo edhe e fundit ajo e hetimit për dekonspirimin e operacionit për urdhër arrestet ndaj të njohurit si grupi Çopja në Elbasan. Hetimet nuk kanë identifikuar ende persona përgjegjës, teksa në fokus të verifikimeve kanë qenë drejtues policie dhe hetues të BKH-s, por jo vetëm. Njëzet e 5% e shqiptarve janë pijedashës, ndërsa 4% janë të varur nga alkoli. Mjekët thonë se fenomen shqetësues vitet e fundit mbetet dhe përdorimi i kokainës. Organizata Botërore e Shëndetësisë konstaton se 1 në 11 vdekje në Europë kanë si shkak alkolin. Sipas bluzave të bardha në Shqipëri, numri i personave të alkolizuar është shumë i ulët, por vitet e fundit po vihet re një trend rritës të përdorimit të alkolit me kokainën. Janë afro 300 raste në vit që paraqiten për të kërkuar ndihmë mjekësore. Të mbarur nga alkoli janë rreth 4% të popullsisë, kurse pijedashës janë mbi 25%. Sidomos në këto vitet e fundit, alkoli tashmë shkon i bashkëqyruar me kokainën. Nga varësia alkol plus kokainë janë gati 300 persona në vit. Ja dalin diku ke 20%. Ky fenomen po vjet re edhe në zonat rurale. Trendi është i frikshëm për shkak të interferimit me kokainë. Edhe në zonat rurale po përdoret. Sipas OBSH-s, të dhënat në Shqipëri tregojnë një konsumim prej 5.1 litër për frym në popullat. Meshkujt janë konsumuesit më të mëdhenj me 8.4 litra dhe 1.9 litra tek femrat. Sipas ekspertëve, shqiptarët konsumojnë më shumë birrën me 39.6%, e renditur nga pijet e forta si rakia me 34.1% dhe vera me 24.5%. Afro 4.2% e vdekjeve në Shqipëri kanë shkak kryesor konsumin e lartë të alkoolit. Prestigjozja ndërkombëtare e cila i dedikohet turizmit Lonely Planet ka përzgjedhur Shqipërinë si një nga destinacionet për të vizituar edhe në 2025.
Edhe pse sezoni veror ka përfunduar, revista e kushtuar turizmit Lonely Planet nuk nguron për të sugjeruar destinacione të reja për pushimet e ardhshme. Dhe në Europën që ka një mori destinacionesh, zgjedhja sugjeroi vetëm dy, Shqipërinë dhe Malin e Zi. Të bazuar në përjetimet nga udhëtimet personale të gazetarit shqiptar nga Kosova Shkurta Januzi në Shqipëri dhe autorit të 10 rabotimeve turistike Rudolf Abraham në Malin e Zi, këto destinacione vijnë përballë njëri tjetrit që lexuesi ta bëj vetë zgjedhjen e vendit për pushimet e radhës. Shqipëria me histori, bukurinë natyrore dhe jetë natë, kështu nis përshkrimi i vendit ton që ka 6 vende pjesë të trashëgimisë botërore UNESCO dhe 11 parqe kombëtare. Një vit bregdetare nga Veriuni i Jug dhe dy deti që lagin Shqipërinë, Adriatiku dhe Joni, ku nuk mungojnë brigjet dhe gjiret bregdetare për ta eksploruar. Fshatrat interesante si Dhermiu dhe Himara, me plazhet e veçanta duhen vizituar, po ajsa edhe rënojat historike Butrint apo Dhoni. Përveç ofertës Jugut, edhe Tirana është një qytet ku duhet të ndaloni për të shijuar muzet, por edhe jetën e natës. Historia, arti, arkitektura janë të kombinuara në këtë qytet, ndërsa shkrimi nuk mbyllet me pyetjen a duhet të vizitoni Shqipërinë, por a do gjeni kohë për të përjetuar gjithçka që vendi ofron. Albin Kurti është optimist se lëvizja vetëvendosja do të marrë në zgjedhje që do të mbahet në datën 9 shkurt më shumë vota se sa mori në 2021. Ai thotë se zgjedhjet e ardhshme në shifra do të shkojnë gati 500,000 vota për vetëvendosjen. Përkundër pretendimeve të opozitës se ekonomia e Kosovës po vuan politikat e gabuara dhe sanksionet e ndërkombëtarëve, kryeministri Albin Kurti thotë se përgjatë 3 viteve të qeverisjes së tij, ekonomia është rritur për 33%. Ekonomia e vendit tonë është rritur për 33%, buxheti i shtetit për 35%. Të hyrat tatimore janë gati 40% më të larta se sa në vitin 2021, eksportet janë dyfishuar, kurse investimet e huaja më shumë se dyfishuar. Kemi shpërndarë rreth 1.3 miliard euro të qytetarët dhe bizneset. Ndaj nga mbledhja e këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosja, i theksoj se për të gjithë këto arritje edhe mbështetja për forcën që ai drejton betet sërish e madhe. Kjo do të jetë një fitore edhe më e lartë, e më e thellë, më e madhe, e më e gjerë, sesa në vitin 2021. Sipas Kurtit, vetëvendosja synon që në zgjedhjet e 9 shkurtit arrit të marrë 500,000 vota. Bejruti tashmë është kthyer në një zonë të mirëfillt lufte pas sulmeve ajrore të Izraelit. Forcat izraelite kanë kryer gjatë natës mbi 12 sulme, ndërsa shtete të ndryshme kanë nisur dhe operacione për evakuimin e shtetasve të tyre që ndodhen në Liban. Më shumë se 12 sulme ajrore u raportuan në Beirut gjatë gjithë natës pasi ushtria izraelite paralajmëron njerëzit në një periferi jugore që të evakuoheshin. Shpërthime e pati gjatë gjithë natës ndërsa tymi u pa gjithashtu të ngrihej mbi ndërtesa pranë aeroportit. Forcat izraelite intensifikuan sulmin e tyre edhe mbi kufirin në Libanin jugor. Hezbollah tha se ishte e përfshirë në luftime intensive në terren me forcat izraelite dhe se ka vijuar hedhjen e 10 raketave në bazën ajrore pranë qytetit Haifas, ndërkaq në veri të qytetit libanez Tripolit, sulmet izraelite vranë një udhëheqës të Hamasit. Ministria e Shëndetësisë e Libanit thotë se më shumë se 2000 njerëz janë vrarë deri më tani në sulmet e Izraelit në të gjithë vendin, duke përfshirë 127 fëmijë dhe 261 gra, ndërsa më shumë se 1.2 milion njerëz janë detyruar të largohen nga shtëpitë. Përballë frikës për përshkallëzimin të mbështetshëm të situatës në Liban, shtetet e ndryshme nga mbar bota kanë përgatitur operacionet emergjente për të evakuuar qytetarët e tyre nga Libani. E para që nisi këto operacione ishte Korea e Jugut, e cila dërgoi një avion ushtarak duke evakuar 97 qytetarë të saj. Dhe në disa kryeqytete europiane, por edhe botërore, ka patur protesta ku manifestuesit kërkojnë që të jepet fund luftës në Gaza apo në Liban. Mijëra britanik dolën në rrugët e Londrës këtë të shtunë për të kërkuar një armë pushim në Gaza, por përballë njëri tjetrit u vunë mbështetësit e Izraelit me ata pro-Palestinës, u desh ndërhyrja e policisë për të mos lejuar përplasjet. Edhe në Berlin pati një protest në mbështetje të Izraelit dhe kundër antisemitizmit në prag të një vjetorit të sulmit të Hamasit. Një grup i vogël mbështetësish të Palestinës ndaluan me forcë nga policia për të evituar incidentet.
Shiu nuk ndaloi rreth 10,000 mbështetës pro-palestinez që dolën në rrugët e Romës për të kërkuar një anpushim të mirëshëm në Gaza dhe Liban. Më shumë se 1,500 forca policore ndalën marshimin për në qendër të qytetit pas një urdhri të Ministrisë së Brendshme italiane. Në Paris gjithashtu ishin të shumë mbështetësit e Palestinës që kërkuan fundin e luftës në Gaza. Presidenti Macron njoftoi këtë të shtunë se ka kërkuar ndërprerjen e furnizimit me armë të Izraelit. Mbështetja për Palestinën pati edhe në Afrikën e Jugut, ku mijëra qytetarë dolën në rrugët e Cape Town. Dërsa në kryeqytetin Manila të Filipineve, protestuesit në mbështetje të Palestinës u përplasën me policinë pasi u ndaluan të mbledheshin përpara ambasadës amerikane. Pas sulmit të Hamasit në 7 tetor të vitit kaluar, që mori jetën 1200 personave, Izraeli nisi një ofensiv në Gaza që deri tani numëron mbi 41,000 palestinezë të vrarë dhe rreth 97,000 të plagosur. Një qind këngë nga bota është spektakli më i ri që do të nisë në ekranin e televizionit Klan, duke nisur nga data 6 tetor, është Pandi Laço dhe Marcela Çibukaj që për 12 diela do të sjellin këngët që kanë bërë historinë e muzikës botërore. Muzika më e mirë botërore nga kjo e diel do të vinë në shtëpinë tuaj përmes ekranit të televizionit Klan. Gjithçka po bëhet gati për të sjellë produksionin më të ri televiziv që do të flasë vetëm me gjuhën e tingujve dhe poezisë së fjalëve. 100 këngë nga bota do të vijnë nga tresha që çdo emision televiziv, ku shpërfaqen vlerat e vërtetë artistike, kanë shënuar rekorde shikueshmërie duke i bërë mjaft të dashura për publikun. Regjisori Bledi Laço, Adrian Hila dhe Pandi Laço, që do të vesh kostumin e moderatorit, premtojnë të diela emocionuese dhe që do t'ju mbajnë mbërthyer në ekran. Vijnë zhanre të ndryshme të muzikës, koloriti i gjithë muzikës së botës. Do të jetë nata napoletane kjo e para, pastaj do të vijë nata greke, nata e muzikës british, jazz and blues e kështu me radhë. Nuk do të jetë vetëm sepse Marcela Çibukaj në skenën e 100 këngë nga bota do të ngjitet jo vetëm si artiste, por krahë Pandi Laço si bashkë moderatore. Është emocion i dyfisht. Dhe sigurisht edhe përgjegjësia e dyfisht, është një projekt shumë i bukur, mezi presë të këndojmë dhe të gëzojmë të gjithë së bashku. Nata e parë do t'i kushtohet muzikës napoletane. Natën e parë do tjetë Neda Tarifa, Juliana Pasha, do tjetë Armaldo Klojgjri, do tjetë Gjoar Dit Fezo që ka ardhur nga Italia. Një nga zërat më të shkëllqyër në mënyrë absolute do tjetë edhe Josif Gjipali. Do jenë këngë nga gjithë bota, Napoli është shtetë më vetë, them gjithmonë unë, dhe me siguri merë pjesë të veçanë në zemrën time. Tjene kabillëri që rriqë. Unë kam shumë qeftë këngët napoletane, sepse ngjasojnë shumë me traditën tonë muzikore, janë shumë këngë të gëzushme dhe kam zgjedhur dy këngë që i kam kënduar para shumë vitesh. Për mua gjithmonë është bukur dhe emocionuese të performoj. Këngët napoletane vërtet janë popullore, por në mënyrën e të kënduarit ka një mënyrë edhe më pak klasike, të impostuar. Dhe nuk mund të mungon të njëftuar special nga Napoli, artisti Walter Ricci. Benissimo, ogni volta che është një ndjenjë jashtëzakonshme, sepse energjia që gjej këtu është energjia pothuajse e njëjtë që gjej në qytetin tim Napoli. Do të jenë 12 diela, shumë artistë të njohur shqiptar që do të interpretojnë live të shoqëruar nga një super band dhe të ftuar special. Është vërtet një përgjegjësi e madhe, sidomos kur bëhet fjalë që do jemi duke shoqëruar artistët më të mirë shqiptar, dhe vërtet e ndjejmë peshën e kësaj përgjegjësie. 100 këngë nga bota nga 6 tetori do të vinë çdo të diel në orën 21 në ekranin e shqiptarëve në TV Klan me këngë që i flasin ndjenjave dhe kujtimeve. Për të mos u humbur këto 100 këngë nga bota, ndërsa ne kemi ardhur në fund kësaj përmbledhje informative, qëndroni me TV Klan.